Mësoni tre arsyet përse duhet të pini çaj jeshil çdo natë para gjumit. Çaj jeshil para se të flesh është një ndër pijet më të rekomanduara nga studimet për të bërë një gjumë të qetë dhe të shëndetshëm. Por duhet bërë kujdes që të zgjedhësh çajin jeshil pa kafeinë. Edhe përzgjedhja e këtij lloji çaji është mjaft e rëndësishme. Ja disa nga arsyet kryesore të cilat tregojnë përse duhet të pini çaj para gjumit. Ndihmon në qetësim. Nga pothuaj të gjitha studimet e kryera në këtë drejtim, ka rezultuar se çaj jeshil ndihmon për të qetësuar nervat dhe për gjendje relaksi, të dyja mjaft të rëndësishme për të bërë një gjumë të qetë natën dhe për të qenë më energjik në mëngjes, përmirëson metabolizmin. Studimet kanë treguar se gjumi i qetë dhe i shëndetshëm ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë në metabolizmin e trupit. Një sistem metabolik i shëndetshëm siguron një trup në formë të mirë fizike dhe lëkurë të shkëlqyeshme. Gjumi i rregullt dhe regjimi i plot mund të ndikojë në shtimin e pesh sepse ngadalson metabolizmin. Çaj jeshil përpara se të flesh. Të siguron metabolizmin në gjendje pune optimale. Pastron toksinat e trupit. Gjatë ditës trupi grumbullon mjaft toksinat të cilat bëhen të dëmshme nëse vijon të konsiderohen të parandësishme apo të nënvlerësohen. Duke pirë çajin jeshil në mbrëmje, në një kohë kur të gjitha ushqimet janë depozituar, e ndihmoni trupin të pastrohet nga toksinat dhe të ndihet më i lehtë.